Situata në Greqi vijon të mbetet alarmante. Gazetarët grek që ndodhen në teren tregojnë për Vision Plus se zjarret masive i kapën kuajse në befasi njerësit dhe autoritetet. Gazetari i gazetës Kathimerini, Vasilis Nedos, thotë se është herët për të folur për shkaqjet e zjarrit. Greqia ka kohë që nuk përballet me një situatë të tillë prej gushtit të vitit 2007, kur u doq Peloponezi, ku humbën jetën 80 persona. Frika mbetet se në fund të ditës së sotme, pasi të bëhet bilanci, numri i viktimave do jetë rritur ndjeshëm. Në lidhje me shkakun e zjarrit, do të thoja se është ende herët për të bërë një analizë. Askush nga autoritetet nuk e priste diçka të tillë. Në mes të korrigut, në Greqi ka pasur shumë rreshtje shiu dhe kjo nuk pritej. Ende nuk dihet nëse zjarri ka qenë i qëllimshëm. Ministri Rendit dje ishte shumë i nxehur e mërzitur kur tha që mund të ketë qenë i qëllimshëm. Por kjo është një praktikë e përsëritur nga autoritetet që përpiqen të gjejnë një skenar pas çdo katastrofe. Por ende nuk mund të marrim të mirë qenë asnjë deklaratë. Vendet e BE-s do të ndihmojnë pasi ndihma është e nevojshme. Ndërkohë gazetari grek i gazetave Tanea dhe Todhima, Angelos Athanasopoulos, tregon situatën e rënduar, sidomos në spitale, ku kanë nevoja për gjak. Se diafora epipeda, katavalet e përspasja në parashtë. Të lënduarve po u jepet ndihma e nevojshme, është bërë kërkesë për durim gjakun në për spitale. Spitali në zonën e Halandrit ka shumë nevoja për gjak. Ministrit po punojnë së pari për të gjetur të humburit. Bëhet fjalë për shumë të humbur qoftë në për shtëpi apo makina qoftë në për fusha. Kryetari i bashkisë Rafini të shprehur se numri i të vdekurve mund të trefishohet. Ka ndihmuar vendet të Bashkimit Evropian. Gjithashtu Turqia, ishte Republika Jugosllave, Maqedonisë dhe Izraeli. Në Kineta është riaktivizuar zjarri. Ka qenë shumë e vështirë për të shuar sepse edhe kushtet atmosferike nuk kanë ndihmuar as pak. Nuk funksionoi mirë rrjeti i furnizimit me ujë i zjarrfikësve. Pati shkëputi edhe u detyruan të transportonin ujë nga Megara që është më larg Kinetës, nga drejtimi i Athinës për në Korinth dhe nuk dihet se sa i madh është riaktivizimi, por atje janë përqendruar zjarrfikësit dhe helikopterët. Betejë me plakët sipas gazetarëve pritet të vijojë edhe për shumë orë të tjera.